E sodit. Dikur ishte kënaqësi dhe lumturi. Kur të vinshin bijat në shpi. Gjithë familja po buzëqesh, mirë se vini po ju thojnë, pi marrin grykë, pi përqafojnë. Fillojke buzëqeshja e lumturia, fillojke kënga dashuria. Natë e ditë këndojshin vallëzojshin, se për bijat shumë u gëzojshin. Nëna pritke me plot dëshirë, po m'vjen bija në shpi të mirë. Mirë se erdhe bija ime ti, m'ka marrë malli për sytë e zi. Vajza vinte tu buzëqesh, krahët e hapur si princeshë, i hapke krahët sikur me fluturue, se te nana jam tu shkue. Kështu kohnat kanë kalue, ishmi t'varfën, haj me det, s'kishmi shpia sikur sot, t'rregullume, mirë e plot. Atëherë kishmi një çati, një shpi t'vjetër, sa merr i hi, sa n'ta me jetue, me bare e kashtë e kishmi mlue. Dhe krevet prej barit i kishmi shtrue. Njanën anë tokë haj me det, në tjetrën kashta një qebe përmi e kemi shtrue, mirëpo shumë jemi gëzue, kemi ditë m'i respektue. Kur ka ardhë një musafir, neve zemra mal na u ka bo, e kemi prit me krah t'hapur o vlla. Kurse sot kohat kanë ndryshue, koha krejt ka ndryshue, shpija t'mira kanë marue, shpija t'mira e kauça t'ri, krejt dyshek botë m'u shkri, por nuk ka mo lumturi. Nuk ka lumturi as respekt, as për bijat, as për shpinë e vet. Sepse kur bojnë bijat, tha me ardhë, i çojnë hunt, tha vërdallë. Ata gjithë ditën po llafojnë, kuku po vijnë bijat do të na shkatërrojnë. Bijat po kanë, tha shumë fëmijë. Po bojnë poter e zhurmë aty. Nëpër kauça, tha tu kcy, s'un po rrinë n'kamë gjithë tu punue, te fshi shpijën e te pastrue. Haj me det shokë e vllazni, çfarë kohe erdh përsëri, unë as vet nuk pe di, m'u nal bija e me menue, mos me mujt te vllaznit me shkue. Ja nis bija me lot e qan, o moj non po ja ban, dikur m'pritshe me krahët e hapur, e që tash me lot në sy, s'po guxon bijën me prite. Ka ardhë lloj lloj njeri në këtë shtëpi, e shtëpinë tonë na kanë përzi. Pak me ba nana kryt me çue, për bijën e vet me bisedue, menjëherë i thotë boll se na ke shurdhue. Mirëpo patjetër duhet te nana me shku, nuk kem çare pa i vizitu. Edhe pse e di që s'kem respekt, prap po duhet me shku apet. Kur vjen bija kryet te poshtë tu shique, nuk guxon as gojën me çel se po i thot kunata naj sen, po i thot kunata pe nervozon edhe bijën pe shkatërron. Po kështu kunata e sodit janë, s'kan respekt as pak ja ban, nuk nalen t'shkretat tu mendue Po edhe ato bija janë qillue, edhe ato në farë t'ves vet duhet me shkue. Po qështu jeta po ndryshon, njerzt e tjerë çka po thojnë? Po thojnë koha ka ndryshue, jo mor shokë e vllazni, koha kurrë nuk ndryshon, po njerëzit thotë ka ndryshue se dreqi n'bark o tu na sunue, s'po na len me përparue veç me rrejna me gënjeshtra. Tu punue, nuk e dojmë kan përpara me shique, kemi qef veç vet part me kon e për tjert krejt mbrapa me i lan. Ju moj motra ju moj bija, lumit ju që ju ka shtëpia, mos u bani mu idhnue pse t'vjen bija hyzmet mos mi marue, po dosh ti mu krenue kur vjen bija mu gëzue, mu çu kafe mi marue me qa fort e me shtrëngue mirë se erdhe oj bij ti se shpijën tande në këtë ven e ki se dosh e o ti me menue se o ti te tot ki me shkue me bo ty qashtu me ta marue a t'merr malli te nana me shkue prandaj motra dhe vllazni. Keni kujdes respekt përsëri, njoni tjetrin shumë ta doni edhe bijat mos i lëndoni, se nuk ka gja ma gazep se me lëndu bijën.